Filimi i sezonit verore dhe këtë vit ka filuar të shkaktoj të lovin në vendkalimet kufitare në për Serbin, në vendkalimet kufitare po do të ruan të presin me orë të tëra. Kësaj i pritja nuk mund i të ikë në shoferët të cilët i drejtuon kufirit administrativ me Serbis dhe Kosovës në konqull. Vendkalimi i cilja dhe përkundër nga rkesës komunikacionit Ka vetëm një hyrje djalje, fillimi korikut ka shtuan gjeshëm pritjet në këtë pikë kufitare. Aktualisht pritjet janë nga 30 minuta deri në një orë. Filimi sezonit verore dhe këtë vit ka filluar të shkaktojnë të lëvinë në vendkalimet kufitare në për Serbi. Mërgjimtarët qështë tash, janë drejtuar vendlindjes në dërko që në vendkalimet kufitare po detyruan të presin me orë të tëra. Kësaj pritje nuk mund të jeken asë shoferët të cilët i drejtuan kufirit administrativ me Serbis dhe Kosovës në konqol. Vendkalim i cili edhe përkundër nga rkesës komunikacionit ka vetëm një hyrje dalje. Filimi korikut ka shtuar një shumë pritjet në këtë piku vitare, aktualisht pritjet janë nga 30 minuta deri në një orë, ndërko që veturat më të shumë të qëvëren janë ato me targa të Huaja, veçanarish targa të Zvisrës dhe Gjermanisë, Nëse këto dy shtete edhe fillojnë pushimet verore më herët në krahasim me vendet e tjera të BE-s, siç ka mësuar Presvacom, kësaj procedure i u shtuar edhe evidencë që policia duhet të regjistrojë në listë çdo automjet që hyn dhe dal nga vendi si dhe shoferin e automjetit. Kjo situatë vështërsime të nda po paracet për banorët e komunës e Bujanocit, të cilët për gjera të imta apo furnizime si dhe lidhje farefisnore, duhet të uthtojmë për në Kosovë njëj duhet të balafachon me pritjet e gjata. Komuna Bujanocit ka dhe dy rrugë alternative që e lidhen me Kosovën në përmjet punktit policor në Brezni që lidhet me komunën e Dardanës dhe ati në Dobrosin që lidh me komunën e Gjilanit, por që shumica përveç banorve të vendbanimeve të lartë përmendura i shmange në këtëre rrugve për shkak të këtesave të forta dhe rrugve malore. Nga në tjetër, automjetet që ullëtojnë nga vendet përëndimore në drejtim të Kosovës duhet të ullëtojnë në përmjet kufirit administrativ në konqull për shkak të procedurave doganore.